Parë vjoj për disa ditë me radhe, tha edhe Baçi pak më parë, por pyetja që kam është mund të kemë ndikuar ky lloj presioni i Ramës në vendimin e redaksisë të report që të mos e vazhdoi çështjen? Besoj ka qarkulluar ideja e një tratative, nëse mund ta quajmë kështu, midis ndoshta zyrës kryeministrit dhe televizionit Rai 3, që ai të jetë pjesë e pjesës së dytë të dokumentarit, dhe besoj, nuk e di nëse është ndërë nga vetë kryeministri, ose gjithsesi nga njerëz pranë tij, dhe me sa duket kërkesa e shprehur, në mos gaboj, nga kryeministri apo zyra e tij është që ndërhyrja e tij të jetë e pa mundur për të redaktuar, po themi, se s'po përdor dhe unë terma politik për të censuruar atyra më radh, por një ndërhyrje, është kërkuar një ndërhyrje live në puntatën e dokumentarit, çka ne si njerëz që e njohim se si funksionon televizioni, e dim që është pak për të dakordsuar kur këtë bësh me diçka të tillë. Pra një dokumentar është diçka e filmuar, parimisht është pothuajse e pamundur, pastaj se cilin formatet të inkuadrojnë. Unë mendoj këtë, jeni që nëse shiko, unë e pash dokumentarin me të drejtën për këtë emision Rama, sot, sepse nuk e kisha parë dhe nuk kisha parë. Ajo që kërkon Rama për profilin e emisionit është e pamundur. Pra por ashtu si report konceptohet, nëse ata do të gjejnë një pakt pastaj se si mund ta konformojnë është vetëm mundësi tek ajo çështje e tyre. Tek ajo pjesa që bën ajo ndërveprimi që ka gazetari ose autori, drejtori i emisionit që bën nga studio, pra një lloj prezantimi që është, ndoshta ai mund t'ia bëjë intervistën live kryeministrit. Gjithsesi këto janë detaje. Gjë që nuk ndodh në atë profil të emisionit, por mund ka 2-3 rastësi në atë dokumentar që e përsëri se pash enkas për emisionin, sepse unë kam jetuar në Itali dhe nuk e ndisha Rai 3-shën me të drejtën, kështu që as nuk më rastisi ta shikoja kur u transmetua dhe as nuk pata ndonjë gabim. Ke vënë pasur emisione gjithmonë shumë të mira. Po mbase janë tema që nuk ka qenë shumë komerciale. Gjithmonë dy rritet e para kanë qenë komerciale dhe gjithë. Po, kjo është e emisionet e themuara kanë qenë Rai 3. Mbase nga tematikat ndoshta nuk ka rastisur, por ka disa rastësi. E para një që gjërat që thuhen aty janë pak a shumë ngrohje të disa retorikave, nuk po i quaj supa, po disa retorikave të dëgjuara nga opozita. Tani ky nuk është ndonjë gjë jashtëzakonshme, se në fund fundit ata vinin në një vend tjetër siç është Shqipëria dhe informacionet do t'i marrin qoftë nga pala e qeverisë, qoftë nga opozita, pra mund të kemi të bëjmë me informacione që janë ofruar nga opozita dhe këtu s'ka ndonjë gjë të keqe. Megjithatë, një gjë tjetër që është thënë, por unë dua ta përsëris, është dhe që ishte në thel pasaj edhe kritika e kryeministrit, që unë mendoj mund edhe mos ta kishe bërë me të drejtën, sepse për mendimin tim modest, po thuajse i dha më tepër rëndësi, sepse ja ku jemi këtu që u detyruan disa njerëz për ta parë emisionin, por ka diçka. Dokumenti, përgjigja e zotit Agaçi, është me dokument të shkruar në faqen ku gjendet videoja e reportazhit dhe mban datën 5 prill. Ndërsa vetë emisioni është i datës 21 prill. Pra ata e kanë pasur përgjigjen me shkrim nga zoti Agaçi për më shumë se sa 15 ditë. Pra më shumë se 2 javë ata e kanë pasur përgjigjen nga zoti Agaçi dhe në reportazh është e habitshme ose është kurioz fakti që japin skenat ku tentojnë të ti drejtojnë pyetje në rrugë, po themi kështu, ose te dyert e kryeministrisë zotin Agaçi, ai nuk vjen, se në fund ti as nuk e di se kush është personi, nuk është jashtëzakonshëm që një zyrtar, qoftë i qeverisë, më ndoshta dhe i opozitës, nuk do të shkojë kushdo që prezantohet si një gazetar italian. Dhe përgjigjen e tij zyrtare me shkrim që ata e kanë vetë publikuar aty me datë 16 ditë, pra datës 21, pas datës 5, 16 ditë përpara transmetimit të emisionit nuk e përfshin në emision. Pra kishin kohë shumë të mjaftueshme që ai emision ta kishte të përfshirë letrën me shkrim që zoti Agaçi. Ishte ky momenti më i rëndësishëm i reportazhit? Po kjo s'ka absolutisht asnjë lloj rëndësie. Tani kur ti je i përfshirë, eni një gjë sekond. Reportazhi ta them unë. Reportazhi rëndësi për kjo dhe për çfarë? Unë po flas për interesin publik në Shqipëri. A ishte ky momenti më i rëndësishëm për interesin publik në Shqipëri? 1/3. Ja pra, këtë do diskutojmë. Po të përgjigjem pra se s'është më dojmë mos përgjigjem me po ose me jo. 1/3 e reportazhit ishte për Melonin. Tani Meloni vjen dakord që ka të drejtën e vet, bën çfarë doj, përgjigjet apo ankohet, nuk ankohet. Tani nëse do isha unë apo ti dhe emri ynë do përmendej në sekondën e fundit të reportazhit, a do ishte për secilin nga ne ai moment më i rëndësishëm? Unë besoj se po. Pra, nuk është e thënë tani sepse mbase thet bi gjithë reportazhin nuk është fare Shqipëria njëherë. Dhe e gjithë çështja e gjithë diskutimit, për pjesën që është Shqipëria po flasim. I gjithë diskutimi, ai ishte një reportazh ku ti shkon nga
senatorët që votojnë duke qenë në telefon në Itali, në senatin italian, në parlamentin italian. Zylo, për çfarë flasim? Te jo edhe jo po të them pra. Deri në fund, në fund përfundon në teren konkret. Pra unë ajo për çfarë unë pyet ai ishte. Në fund përfundon te abila dhe gjëra që këtu janë të njohura. Pra një gjë që një dokumentar që nuk ka të qartë as vetë se çfarë ka më të rëndësishme për mendimin tim. Kështu që megjithatë kur ty të përmendet emri, gjëja më e rëndësishme për personin e përfshirë është momenti kur përmendet emri, kaq. Pastaj pse do ta relativizojmë, sipas ti je gazetar e vet. Në qoftë se ti ke një përgjigje me shkrim, dy javë përpara emisionit e futi, e çon ti emisionin pa pa. Jo, problemi ishte, që e shikosës s'na u përgjigj. Që nuk na u përgjigj, po, edhe mund ta kshilloj kështu. Po, ajo është shumë manipuluese. Ajo është shumë manipuluese. Ajo ke dy javë me shkrim. Si gazetare është gjë tjetër që në fakt Thelbi nuk është ky, u përgjigj apo s'u përgjigj. Po si Thelbi është? Si u përgjigj? Thelbi është, si u përgjigj dhe çfarë thoshte reportazhi? Tjetër. Cilat janë problemet që ngre reportazhi? Ne po diskutojmë çfarë thot Raj Treshi kur vetë Raj Treshi citon von der Leyen në reportazhin e vet, në reportazhin për Sirpo Flasin që thotë që kjo marrëveshje është model për Evropën. Tani nëse për ne është më e rëndësishme sa thotë një gazetar Raj Treshit, me gjithë të drejtën e vet në zot të zotit që të ketë opinionet e veta, qoftë edhe politike, unë besoj që se çfarë thotë kryeministria e Bashkimit Evropian, pra kryetaria e komisionit, prezidenti i komisionit, është më e rëndësishme në gjykimin tim se sa çfarë thotë një gazetar Raj Treshit. Ajo thotë është model për Evropën. Pastaj janë pasë internacional që pastaj dhe atë flasim. Okej, Këlliçi, se nuk dua ta bëj unë me zylin debatin, juftoj juve që ta bëni. Në fakt shtu